Aleksandr Vučić e ka planuar planin franco-gjerman në Bruxelles të hënën, por firmosja është lënë pas dy javësh, pas mbërritjes në Beograd, në mbyllje të negociatave të Bruxellit. Aleksandr Vučić po rreket të përsërisë se nuk do ta pranojë asnjëhin e Kosovës dhe as antarësimin e saj në OKB. Gjë që plani nuk është se e parashikon, pasi ai bën fjalë për një funksionim normal të dy vendeve mes njëri-tjetrit, duke njohur de facto dokumentet dhe autoritetet e ndërsjellta. Megjithatë, ka dy javë kohë deri në firmosjen finale, si dhe 3 muaj apo edhe pak më shumë deri në atë që quhet pakti final për njohje të ndërsjellë. Ajo që mediat serbe kanë zbuluar nga negociatat e Bruxellit është që Albin Kurti ka bërë të ditur se nuk do të nis zbatimi apo hartimi i statusit të asociacionit komunave serbe pa u njohur Kosova eksaktësisht si entitet shtetëror nga Beogradi ose të paktën të ketë një dokument me shkrim ku Serbia si shtet fqinj nuk do të pengojë qytetarët e Kosovës vetëm se kanë një dokument shtetësie si pasaporta e saj. Këtë e bën të ditur numri i sotëm i gazetës së Beogradit Blitz, e cila thekson se asociacioni nuk do të nisë të zbatohet pa njohjen shkresore. Ky akt duket ka vënë në siklet qeverinë e Beogradit, e cila nëpërmjet bashkëpunëtorëve të saj në qarqet shqiptare po hap dezinformacione për krijime të asociacionit komunave shqiptare në Serbi dhe Maqedoninë e Veriut. Së pari ishte idiotësia e kërkesës së alternativës shqiptare në Maqedoninë e Veriut për një zajednicë shqiptare atje, ku fakti është se shqiptarët e Maqedonisë së Veriut e kanë rregulluar statusin e tyre nga marrëveshja e Ohrit dhe kushtetuta e Maqedonisë. Ndërkaq po sot mediat e Beogradit janë mbushur me një lajm fake të një far media shqiptare në Zvicër që lançon krijimin e asociacionit komunave shqiptare në Serbi. Nefail Maliqi, një shqiptar i Preshevës i lidhur fort me serbët, furnizon prej kohësh mediat serbe me material që kanë dalë nga kuzhina e shërbimit sekret serb. Ndërkaq një tjetër fakt i rëndësishëm i panjohur i negociatave të Bruxellit është kërkesa serbe për të liruar kriminalët e Veriut, të arrestuar nga policia e Kosovës. Siç bën të ditur Blitz, zyra për Kosovën në qeverinë serbe kërkon lirimin e menjëhershëm të Miljan Adžić dhe Slađan Trajković, të cilët janë arrestuar për trazirat e rënda në veri. Qeveria serbe kërkon lirimin e tyre deri në mbajtjen e gjyqit, çka në fakt është një kompetencë ekskluzive e gjykatës. Qeveria e Serbisë ka vënë si shtetërore se Adžić dhe Trajković do të jenë në dispozicion të misionit e Euleksit gjatë gjithë kohës së procedurës kundër tyre, duke garantuar se nuk do ta ratisen. Miljan Adžić u arrestua më 9 dhjetor 2022 në vend kalimin e Jarinjës, ndërsa Slađan Trajković u arrestua më 15 dhjetor në po të njëjtin vend. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.